Alban Bushi 21 vjeçarve kthehet përsëri me sfidat zyrtare eliminatore, por edhe me misole luksi këtë të premte, ai shpalli listën e lojtarve për sfidën misore me Francën në 5 shtator dhe kualifikuesen me Austrinë në 9 shtator në Niko Tovana në orën 16:00. Loku trajner shfaqet tani me optimist për të ardhmen e skuadrës që drejton dhe nuk harroi të vlerësojë elementët me talent dhe që kanë skuadër, të cilët ja rekomandon ekipit kombëtar A. Jam pretendent për ekipin kombëtar A, po thuj se të gjithë këta që janë listë, 23 veta mund të lëmë pas një lloj problemi në ekipin kombëtar A për 2-3 vjet. Kundërshari i radhës në garën kualifikuese është Austria dhe Bushi është i qartë në idetë e tij për atë që do të kërkojë skuadra, por paralel me këtë, ai vetë nuk mund të anashkaloj ecurinë e grupit që drejton në tërë rezultatet e këtyre eliminatoreve. Do të mundohemi ta marrim 3 pikën sepse na nxjerrja shkloi nëse ne nuk marrim 3 pikë këtë ndeshje, ne jemi jashtë loje për të kualifikuar zënë vendin e parë ose të dytë në këtë grup. Kështu do të mundohemi. Edim Austrin që ka ekip shumë fort, ekip shumë të mirë. Në zgjedhjet teknike të Bushit është rikthyer tet pjesë e shpresave i shportit Ilaçit Gentian Selmani, i cili tashmë luan në Turqi, ndërkohë që pjesë e listës janë edhe 17 vjeçari i Chelsea-t Armando Broja, që u evidentua në miqësoret ndaj Wales-it, si dhe mbrojtësi i Skënderbeut Jorgo Plumbi. Nga kampionati shqiptar janë grumbulluar Julian Sheu e Sat Mala, Redon Xhixha e të tjerë.